janë shefat e shefet e diplomacisë së 46 shteteve anëtare të Këshillit të Evropës. Në Torino të Italisë, ta janë mbledhur për takim të Komitetit të Ministrave të KIE-s që deri këtë të premte e kryesoj shteti Apenin. Por diskutimet disa orëshe nuk salla një lajm që pritej fort në Kosovë. Në Argjend nuk u fut fare aplikimi për antarësimi Republikës Kosovare në organizatën lidere për demokracie të drejtët e njeriut. Aplikimin për të e dorëzoi 8 ditë më parë në Strasburg të Francës vetë kryediplomatja Donika Gërvala-Schwarz. Ajo e uroi Irlandën që e mori presidencën 6 mujore të Këshillit të Evropës dhe falenderoi disa prej shteteve që brenda takimit folën për rëndësinë e antarësimit të Kosovës duke shprehur përkraje të parezervë. Në krye të këtyre deklarimeve në Torino ishte ministra e punëve të jashtme të Gjermanisë Annalena Baerbock. Ajo tha se vizita që rishtazi e kishte në Ballkanin Perëndimor ia bëri të qartë se sa i rëndësishëm është intensifikimi bashkëpunimit me shteteve të rajonit, prandaj i ofron Kosovës mbështetje të madhe për hyrje në Këshillin e Evropës. Takime tjera me peshë të Këshillit vetë se jo në nivel ministrash do mbahen në 3 ditët e para të qershorit në Strasburg. Sipas procedurave, aplikimi një vendi për të hyrë në KIE duhet të hyjë në agjendë shqyrtimi së pari në Komitetin e Ministrave dhe pastaj për votim në Asamblen Parlamentare. Deri më 16 mars, antare me shumë ndikim në Këshill ishte Rusia, e cila u përjashtua për shkak pushtimit të ushtarak të Ukrainës.